Me vlan shaba dhe Arjan Konumi janë shembuj se si duhet të mbahet një shoqëri e mirë. Të dy kanë kaluar momente të mira edhe brenda emisionit përputhen, por edhe jashti kanë vazhduar të mbajnë kontakt dhe të kalojnë mirë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Arjan Konumi këtë virë kishte vizituar Karaibët dhe Kostarikën, ku dhe her pas herën ngacmonte me vlanin, duke i dërguar femra në video dhe duke i thënë se do t'ja sjell cilën do që ja ka qefi atij. E me vlani nuk i harron gjërat. Me t'u kthyr Arjani nga pushimet, me vlani i shkon për vizit dhe i thot se nuk i sulli asgjë, ndërsa Arjani i thot me humor se janë nisur dhe do të vinë. Me vlani përshëndet të gjithë fansat në këtë video dhe dërgon të fala nga Arjani.